Të dashur miq, ne sigurisht është eliminu Cristiano Ronaldo, por botërori vazhdon. Ne sigurisht ju mirëpresim te shtëpia e vjetër, sepse ka akoma edhe shumë ndeshje deri në datën 19 korrik, ku është finalja e madhe. Janë shumë ndeshje dhe ju mirëpresim këtu aktualisht ne sonte luan në orën 18:00 luan Argentina me Egjiptin. Pyetja është a do kaloj Messi apo edhe Messi do shkojë në shtëpi me Cristiano Ronaldo. Pastaj në orën 22:00 luan Zvicra e shqiptarëve ose Zvicra shumë okej me Kolumbin dhe pastaj kemi prap ndeshje raundi gjysmëfinale dhe finale dhe pra ka goxha ndeshje. Ne ju mirëpresim këtu te shtëpia e vjetër, ku çdo ndeshje do shikohet në katër televizor dhe një projektor dhe ne shijojmë më së miri me birrën artizanale Puka, që prodhohet po në Pukë, me birrën më të mirë gjermane Augustiner, me akullore artizanale, me lëngje të freskëta bio, me kafe Costa d'Oro speciale. Ne këtu te shtëpia e vjetër ju mirëpresim që ju të kaloni një ditë ndryshe, një mbasdite ndryshe dhe ta kaloni sa më bukur me familjet tuaja këtu. Faleminderit shumë që i shikoni videot e mia, faleminderit shumë që besoni te stafi, besoni te familja e madhe te shtëpia e vjetër. Faleminderit dhe ju mirëpres.